Nisi lufta. Steve Smoker është gjyqtar kryesor. Asistentët e tij janë Demolli Prishtinës, Konjuki I Fushkosonës dhe Ibrahim Ferizajt. Matsikos, Ali Riza Recepi I Gjilanit. Mjeku kujtestar është Membli Meri. Elvir është me të veshurat kuqe. Toni ka përvojën, për në anën tjetër entuziazmi është në anën e Muriqit, cili dha një goditje të fuqishme. Natyrisht se nuk dëshiron shumë të rrezikojë edhe Kosova Kids, sepse meçi po sa nisi. Në një aftë në qëri është duke boksuar e dhe Muriqi. Shini se si shpartalon gardin. Goditin e parë dhe nuk da unë I parë I Elvir Muriqit. Entuziazëm në stadiumin në qytetit në Prishtin, shifët se vërtet Elvir Muriqit është te për I përgatitur për Toni Menefin, I cili janip se partë të madhe, të prevojës e madhe, ka 106 meqe, me gjithate Elvir Muriqit. Shumë I fuqishëm. Kosova kitë për sëri në pikë të halit edhe së provusin e ti. Shini se si punët nuk janë gjithash në regull më këmbet e Toni Menefit. Ajo është fare I lekundur, 5 sekundat e fundit. Vetëm gongu mund të shpetoj dhe mbaroj rundi I parë. Duar trokitë edhe entuziazim I madhë. Mehmet, për shtype të tuja të para për... Unë I kom përcjellë stërvitjet edhe Elvir Muriqit edhe Toni Menefit. Toni Menefit është një bokser mjaft I mirë, por unë jam 40 vjetë qysh në boks, qysh motis kom për bokser matë eksplosiv dhe matë të mirë se Elvir Muriqi dhe mendoj se Elvir Muriqi do tjetë shumë shpetë dhe kampion bote. Ja shikuam se si aje godet fuqishëm dhe plandos për të pare në herën e dyshëme Toni Menefin I cili thamë se ka 106 meqe dhe pati deklaruar se aje ka meqet e tila aqë shumë me nokaut sa në prevojen dhe në karjerën e ti nuk I ka Elvir Muriqi, por vërtet aje përbalet me një bokser të shkëllqyshëm I cili në vedhë kështu prevojen e ti dëshmoj superioritetin e ti edhe në rundin e parë të shofim, qëfar të të njajnë rundin e dytë. Shikojnë se si quen sakt me dorën e majtë Muriqi.
pare I trandur, Toni Menefee, I cili sigurisht se nuk është në gjendje të vazhdoj luftën, a I kërkon pak sa të pushoj, në boksi profesionist nuk ka mëshirë, sepse që të ty që të jenë të paguar. Gjysma e rundit, në vërtet gjysma e kohës kaloi në rundin e dytë, një rëshqitje Toni Menefee. Vetëm çështje kohës e kur ai do të dorëzohet fare. Dëshira e tij është tjetër, mundësia është tjetër, shifet fare qartë. Për shumë shkallë më I përgatitur Elvir Muriqi. Rezistente në këto momente Toni Menefee 30 sekundat e fundit të rundit e dytë që gongu të shpetoj Toni Menefin dhe përfundoj edhe rundi I dytë. Përfundoj edhe rundi I dytë, nuk prajnë duar trokitjet për boksin që është duke aplikuar Elvir Muriqi. Mendoj se Elvir Muriqi është fantastik dhe s'ka të dalur dhe nuk ka kovet tjetër. Mendoj se këtu Elviri gjysh fillim e ka shkatru kundërshtarin dhe ka dërbu si me godit tjerë së pëmak ashtu nërkohë dhe këtu është shumë vështir të rikthehet në luft të Toni Menefee. Me gjitha të provoja ati e madhe e mbanë në Toni Menefee edhe më tutje në ring po të ishte ndë një tjetër që do të kishte meqe më të pak të atëri sigurisht se Shot, jab, and you mix it up. Do të dorëzon të meqin, që do qoftë, do të shofim se qëfar do të ngjaj në rundet e arshme, meqi është parashikuar të zgjasë 12 runde, mirë po, sikur që tha dhe Don Elbaum, vështirë është se do të përfundoj meqin e kohë të rregullt, sepse që të dytë janë të vetë dishën se Elvir Muriqi është vërtet boksier I zoti, një boksier që nuk ja falë as më të voglin gabim me kundërshtarit. Rundi I tretë. Valën e rrugovasve, shikojnë në këmbët e tia sa të leta janë. Kukur e provokon dhe I sjellë. Si profesionist, kjo është ajo arena ku nuk ka kurrë pardoni.
mëshira nuk ekziston. Por natyrisht gjithnjë me suazat e rregullave të lojëse boksit. Pansonë dhe Elviri me ta, por duhet tjeti kujdeshëm nga fakti se për balë ka një bokser në shumë përvoj dhe nuk duhet të gjithë në avantura. Sekondat e fundit të rundit të tretë. Në rundi i tretë. Përfundon edhe rundi i tretë. Elvir Muriqi ka krijuar përparësi të madhe ndaj Toni Menefit. Mendoj se Elvir Muriqi shumë e mençuri është duke boksuar, po udhëheq luftën ashtu si duhet. Është në e përsisht shumë të madhe dhe po çudit Toni Menefi se si po i qëndron këtyre goditjeve ashtë forta dhe ashtë shkatruse. Këtë dojë goditje shumë precize dhe shumë forta dhe është shumë i qëndrushe. Fare e kuptueshme për faktin se thamë disa hera i ka 77 fitore, ma tje për i tyre 20 me nokaut, 106 meqin të zetë, kurse Elviri këtu pikrisht ka nisur meqin e ti të 31 në arenën profesioniste. Donald Baum, promotori, ka parashikuar se në rundin e 6 do të mund të ngjaj që të ndëpritet meqi, kjo është rundi i 4. Shikoj nëse si Elviri ka freskin, si kur të niste me që pikrish në këto momente. Që shpre fuqishëm entuziasmin e ti dhe përgatitjen e mirë për të meq. Goditjet në stomak pa dyshim se e dërmisin të tërin boksirin, prandaj edhe kërkohet që goditje pas goditje të lodhët kundërshtarit, të e bërë me mjaft mençuri Elviri. Edhe njerë në të shëme Toni Menefi. Goditje fuqishme kroshe. Vërteti që ndrushëm kundrështari Elvirit.
vetëm provoja është duke shpëtuar që të mos plandoset për dyshemë Toni Menefi. Vërtet një bokser me provojë shumë të madhe. Janë këto sekondat e fundit, edhe të rundit të katërt. A do jetë në gjendje të rezistojë edhe këto çaste Toni Menefi grushtave të forte rrugovës Elvir Muriqi? Përfundon edhe rundi i katërt. Përfundon edhe rundi i katërt. E pam disa herë se goditur i fuqishëm, edhe në gjirim të përsëritur, Elvir Muriqi, kur i dha këtë goditje të fuqishme dhe u gjend edhe një herë në dyshemet Toni Menefi për të dytën herë në meçin e sotëm. Elvir Muriqi është bokser komplet, bokser cili po dirë me boksu. Kjo është për një. Por po dirë me boksu edhe luftën prej sofërmi me 3-4 dopta, atëre ko të kontët, apo të goditjën e 5 të akceptu me qyshtë në boks, apo me atë goditje po që katron. Edhe me doj se po bokson për mrekulli. Po pra i knaqi të gjithë shikuesit, të ngroz zemrat e të gjithëve. Natyrisht ka prekrajën e madhe dhe absolutet e rreth 3000 shikuesit të cilët ndodhen në stadiumin e kryeqytetit të Kosovës. Po nisë edhe rundi i 5. Të ralla janë goditit e Menefit në drejtim të kundrështarit. Ishin i vazhdimisht iniciativa është në anën e Elvirit. Para i lodhur dhe i dërmitur Toni Menefi. Shikojni që si e provokon Menefi Muriqin. Dhe vërtet çudi se si ja i mban veten në këmbët e tia, nga të gjitha këto terrenat fuqishme, nga këta grushta, të një pasnjëshëm. Dhe më bëhet sikur pas këtij meçi ja do të ka nevojë konsultim mjekësor. Është kategoria gjysmë e rëndë. Dhe goditit janë mjaft e forta. Sikur që thanë në një moment edhe Mehmet Bugujev që janë shkatëruse, por që të gjitha tyre u qëndron atje Toni Menefi me përvojën e ti shumë të madhe për balë Kosovakidit. Ja dhe një herën e dyshemi Steve Smoger dhe këtu me bëtë se përfundon meqi. Tu përfundon meqi sepse e treta herë ishte që rane dyshemi dhe fitore e Elvir Muriqi të ndaj Toni Menefit në këtë pas ditët e së shtunës të 14 gushtit në Prishtinë, në momentin kur nisë një faqe dhe kjo është përkoj Elvir Muriqit. Kjo është brezi që të takoj e Elvir Muriqit, titulli kampionit të botës në verzionin në APC, të cilin e fitoj në Prishtinë me përkrahjen e tifozërisë
të familjes e saj dhe të gjithë lidhtarëve të tij në kryeqytetin e Kosovës dhe ju se ndërtua ëndra e madhe për cilën u pati shprehur shumë herë rëshini se si Toni Menefee në këto momente ishte vërtet.